rikthimi. Kështu titullohet koncerti i cili do të mbahet në Durrës të premten më 27 shkurt në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, tingujt e jashtëzakonshëm të muzikës napoletane të interpretuara me virtuozitet nga artistët Mario Malione dhe Lulieta Strefi, të shoqëruar nga orkestra e shkollës artistike Jan Kukuzeli, do të jenë padyshim surpriza e një mbrëmjeje të këndshme për publikun tursak, i cili historikisht ka qenë lidhur shpirtërisht me muzikën italiane. Mario Malione, pas titullit që mori në tetor të 2013-2014, Nobile qyteti Durrësit, Fisnikëria e qyteti Durrësit, vjen edhe rikthehet me një koncert të ti me këngë napoletane. Pastaj e dyta është edhe rikthimi im që kam ardhur në Shqipëri mbas 14 vjetësh emigrim, edhe kemi menduar të bëjmë këtë koncert, prandaj kemi quajtur edhe rikthim. Rikthimi dytë, do të thotë rikthimi im edhe i Mario Maliones. Quindi lo spettacolo si è strutturato con l'orchestra della scuola Jan Kukuzeli, diretta dal maestro. Se ci sta tu, concerti do shoqërohet, të gjitha këngët do shoqërohen nga orkestra e shkollës artistike Jan Kukuzeli, që drejtohet nga mjeshtri Orges Mema. Pse e deshëm këtë shkollë, pse e deshëm shkollën artistike? E deshëm sepse ka një integrim të hershëm të traditës shqiptare dhe italiane, dhe bashkëpunimi me këtë shkollë do të na japë mundësinë që ta kemi edhe integrimin social këtu, edhe mundësinë për ta paraqitur kulturën në të dy vendeve nëpërmjet këtij bashkëpunimi. Artistët Mario Malione dhe Lulieta Strefi së bashku do t'i këndojnë si një homazh në këtë koncert kujtimit të këngëtarit të madh Pino Daniele. Mario Malione cilësohet si një interpretues shpërthyes i kulturës dhe i këngës napoletane, ndërsa Lulieta Strefi vjen nga shkolla mesdhetare e kantos, ku bën pjesë edhe Shqipëria.